se përfitimet matë më dha me antarësimin eventual të Kosovës atje e më kryesisht në fushën e drejtave të njëriut. Dhe të e madhe me drejta të njëriut është maskalimi i kodit civil, i draft kodit civil në ledzim të par e për ju personalisht edhe si shefe grupit parlamentar edhe si gru edhe si motër edhe si non besoj ka qenë përjetimi veçantë edhe, edhe të lashe pëse ju jo, është dashur të me ata deputet që i keni në grup. Si është reagimi juj? Uh... Diskutimi për kodin civil ka zgjat uh, disa javë, nuk ka qenë i ad hoc, por shumë mirë që ka fillu të bëhet diskutim. Unë edhe më herit kërë jam pytur, kam thënë se në Kosovë nuk ka pasur as njerë diskutim të hapur, dhe këtu fatkecisht vëmendjen, gjithësisht fatmirësisht, nëse fatkecisht si dom ta shohim, e ka marë vetëm, uh, ose reagimet janë ndjelë vetëm për atë uh, nenin që ka të bëj me bashkësit civile të personave të gjinisë njëjtë. Dhe uh, patkecisht janë ersu në një farë mënyrë, ose kanë bitë jashtë fokusit të opinionit publik, që është jetë të slate avancojnë pozitën e gruas, pozitën e fmive, të drejtat e grave në raport me trashigimi, të drejtat e grave në martes, të drejtat e vojzave, pastaj e drejta kontraktuale, biznesore, avancimet e Kosovës në shumë fusha të cilat kanë të bëjnë me drejten civile dhe që është një prej dokumenteve më të rëndësishëm i dyti pas kushtetutës, që regulon një jetën e se cili. Do me thënë, ne shpeshere diskutonim edhe deklarata ishte që të kodi penal, balavacosh me kodin penal në rrasë se bërshkelje penale. Kodi civil gjithë balavacohen. Prej lindjes dheri në vdekje, ti e subjekt i trajtimit ti veprimeve tua në kuadrë të kodi civil. Dhe për përdalim nga shtetet tjera, Kosovas njërës ka pas kodi civil, se imi shtetiri. Dhe kjo është ajo problemin dështë më i madhi mundëshëm, për shkak se edhe për një qështi që nuk regulohi u problematizu aqë shumë. Tash, momentin kur kjo qështje në ziti atë reagim, në disa raste kaloj edhe në homofobi, e cila u artikulu zëshëm edhe në kuvend, fatkesisht, por e cila tash më e kërkon trajtimin e vetë, trajtimin në cilin duhet të diskutuot në shëshëri, duhet të kuptojmë dhe të vedjesohemi për të drejtat e pakicës, për shkak se flasim për një pakicë, homoseksualet në asni shëqërin nuk janë shumica dhe nuk janë në, në numër uh, të madhë, as nuk janë ata që i shkaktojnë uh, shëqëris dame në të kundërten, është në, në vendet mirëfilit të zhvilluara e kemi, uh, si kur të gjithë të tjerët, një regullim cilin të drejtat as që diskutojnë janë të no. garantuara. Dhe kjo periud kohore është periud dhe cila tashmën njëna mundëson që të bëjmë diskutim të hapur, dhe është hera e parë që në Kosovë po diskutuat në këtë mënyrë. Mërë mirë është që po se... diskutuat hapur, por uh, nëse po thëni që ka njerës që haptazi me tone homofobe, kanë forë në, në kuvendë Kosovës, edhe në atë kuvendë i ka dërgu dikush, nëzjesisht i ka dërgu votusi, se do duhe ata me ndru qasin homofobe? A mund është me au ndru um... mendën për, për disa ditë? Jo, do mështë dëshmarisht... Homofobeve a ju ndruat dëshmërisht... menja, menja me diskutime? Ta shun, se dija a mujmi karakterizu si homofob, se nuk e di... Uh, Njësve që... që kam përdur tonë e homofobit, që po tërheki? Uh, po, ne që ka mund të bëjmë, është kuptojmë se njëjtë si kurse kemi garantu të drejtat e pakicave, mm -hmm. dhe nuk i kemi bë pykje, dhe gjithashtu edhe pakicat fatkecisht që nuk kam votu, uh, unë këtë debat e kom pasur me disa përfatsus të pakicave në kuvend, se kam dhe nuk mundesh me pas po standard të dyfesh nëse ti si pakic të pëlqen standardi, I, pakic etnike, po, po fjesni. Pakic etnike, pakic e racës, e të tjera. Do me thonë, dalime që ne Do. i kemi, ne i kemi 20 ullëse të rezervuara në kuvendin Republikës e Kosovës. Djetë janë për pakicën një sërbe jo shqiptare, djetë janë për pakicën sërbe. Do. Dhe nëse si pakicë, qofsh një, njërës djetë, apo 10 qësë tjetër, e kje të garantuar pozicionin pa marë, për asyshë sa vota i merë, përveç se nëse në kuadrë të grupit tëndë etnikë, Uh, je me numër më të matë të votave, se të tjere të pastej, atëre ke të garantuar ullëse në Kura. kuvend, atëre si mundësh që të marësh të drejten, të jam të drejten e jetesës, një pakicë tjetër, që në terma statistikor është më pak se pakicat për cilat ne po flasim. Dhe mund të jetë, të vëdhe këtë rast flasim për qenje njërzore, nuk flasim për shqiptarët, sërbët, romët, bëshnjakët, turqit. Hmm. Për arsysë homoseksual,